الحبيب المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تداشر تلشيكوس وتاكوان براب نميسيون انتون ترادس نتتسلين دو تسبيقوين من ديهمان الله وتحديثين numër 5 të cilin e transmeton Aisha radiallahu anha se ka dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam duke thënë men ahdatha fi emrina hadha ma lejse minhu fa hua rad, i cili do të thot kush shpik në fen ton atë e cila nuk është prej saj, ajo vepër është e refuzuar. Këtë hadith e transmeton Kasim ibn Muhammedi nga halla e tij, e kjo nga Aisha radiallahu anha, të cilin e shënan Imam Bukhariu në sahihun e ti me numër 2697, po ashtu e shënan edhe Imam Muslimi me numër 1718. Hadithi vërtet është mjaft i rëndësishëm dhe konsiderohet një hadith bazë i cili apo përmes të cilit maten veprat e njerëzve. Thënë ndryshe, ky hadith konsiderohet peshoj me të cilat islami i mat anën e jashtme të punëve të njerëzve. Kurse hadithi punës shpërblehen si pas qëllimit, të cilin vetëm se e kemi spjeguar në dersin e partë të kësaj serie, aja është hadith peshoj i cili, apo përmes të cilit, matën ana e brendshme e punëve sa janë për hirë të Allahot e sa jo. Këta dy hadithe, hadithi i parë dhe ky i pesti, njëheri të plotësojnë njëri tjetrin dhe njëriju të japin të kuptojnë se islami i konsideron i jep rëndësi të konsiderueshme edhe anës e brendshme të adhurimeve, por nuk e lën anash as anën e jashtme. Kështu që, përmes këti gërshetimi, neve në jep të kuptojnë feja jonë se gjdo besimtar, aq sa duhet të jetë i sinqert dhe të bëj gjdo punë për hirtë Allahut, njëherit duhet të ketë kujdes se ky njët i sinqert nuk ja arsueton në veprat të cilat nuk kanë bazë në fe, nuk ja arsueton as një levizje, as një qëndrim, as një vepër e cila në fakt nuk është e mësuar si pas ajeteve kuranore apo haditheve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, thë ndryshe, nuk është e bazuar në argumentet fetare. Hadithi, punët shpërblehen si pas qëlimit, e plotësën këtë hadith, dhe ky e plotësën tjetrin, ku si pas djetarve që të dy hadithet e ndajnë të njëjtin rol 50% me 50%. Andaj, as njerin nuk duhet anashkaluar dhe duhet pasur kujdes gjdo mësues, çdo dietar, çdo hoxh, por edhe pse jo xhamat linjet, të cilët i këshillojnë të tjerët, që kur e përmendin hadithin punë shpërblehen sipas qëllimit, mos ta harrojnë ta përmendin edhe këtë hadith. Ky hadith ku shpik në fen ton, atë që s'është prej saj, ajo vepër apo punë është e refuzuar, i jep të kuptojë çdo njeriu se ke kujdes çfarë punë je duke e bërë dhe si po e bën atë punë, me çfarë rregullash, ku je bazuar, nga kush e ke marrë dhe a ke argumente se si po e punën atë punë të caktuar. Çdo punë që njeriu e punën në të kundërtën e rregullave të shariatit, kur them rregullat e shariatit në të kam për qëllim ajetet dhe hadithet, ajo punë është e refuzuar. Ky është kuptimi, kjo është dëmëthënja e këtij hadithi. Në anën e kundërt, hadithi në fjalë na jep të kuptojmë se çdo punë e cila
është në pajtim me rregullat fetare dhe nuk është e shpikur nga mendjet e njerëzve të caktuar, atëherë ajo punë është e pranuar. Pra, përderisa çdo punë e shpikur është refuzuar, atëherë do të jetë e kundërta. Çdo punë e cila është sipas argumenteve shëriatike është e pranuar. Kush shpik në fenë tonë? Tregon se shpikjet e ndaluara në fe, shpikjet e ndaluara, falni, janë vetëm ato në fe. Jo, çdo shpikje është e ndaluar, por në hadith definohet dhe ceket mjaft qartë se shpikjet janë të ndaluara vetëm në fe. Pra, nga kjo, arrim të kuptojmë se shpikjet të cilat në gjuhën arabe njihen me emrin bidatet, ndahen në dy grupe kryesore. Shpikje në fe, apo në çështjet e adhurimit, dhe shpikje në çështjet e dunjas, të cilat në fakt dhe në origjinën e tyre nuk janë pjesë e adhurimit. Në shpikjet në adhurime dhe në fe, futet çdo ibadet, si namazi, zekati, agjerimi, haxhi, etj. Ndërsa në shpikjet e çështjeve të dunjas, apo jo fetare, futet çdo vepër e dunjas, si që janë udhëtimi, ngrënia, pirja, ecja, veshmbathja, teknologjia, bashkohore, etj. E kemi bërë këtë ndarje për të mos u keq kuptuar nga dikush, sidomos nga disa ignorant, të cilët, kur, apo të cilëve, kur ju fletë për një bidat të ndaluar në fe, me njëherë mundohet të kundërshtoj duke përdorë strategjinë e sulmit dhe duke thënë, nëse është ashtu si që thua ti, atëherë pse ti ecë me makinë, apo pse ushqehesh me ushqime bashkohore dhe me mjete të cilat nuk kanë qenë në kohët e lashta ose të hershme. Ai që i thot këto fjalë, ai në fakt nuk e ka kuptuar realitetin e bidatit. Gjithashtu nuk e ka kuptuar se bidati ndahet në grupe të caktuara, ku disa janë të ndaluara e të tjerat jo. Kush shpik në fenë tonë, men ahdethe fi emrina, fjala emrina në çështjen tonë që ne e kemi përkthyer në fenë tonë, dhe të thot e ka ngushtu profetit sallallahu aleyhi wasallam çështjen e bidateve, duke thënë se kush shpik në fenë tonë, jo në çështjet që s'kanë të bëjnë me fenë tonë. Bidatet ose çështjet e dunjas të themi më mirë, edhe pse në origjinën e tyre nuk janë adhurim, pra fjetja nuk është adhurim, ngrënja, pirja nuk janë adhurim. Mirë po, nëse ato ndikohen nga faktorë të jashtën, mund të kalojnë në adhurim. Të ecësh rrugës, të flesh, nuk ka ndonjë shpërblim të caktuar, por, pra parimisht nuk ka shpërblim të caktuar. Nëse këto vepra bëhen me njete të caktuara të mira dhe prej saj ka dobi, atëherë besimtari pa dyshim se edhe për to do të shpërblehet. Pra nëse ai ecë për të shkuar në xhami, ecja e atij për shkak të këtij faktori të jashtëm do të shpërblehet. Pra shpërblehet se është duke shkuar në xhami. Nëse flan që pas ati gjumi të mund të ngrihet për të adhuru Allahun, gjumi t'il me këtë njet, me këtë faktor ndikus të jashtëm, do të kthehet në pjesë të adhurimit dhe do të shpërblehet për të njeriu. Por edhe kundërta, nëse këto çështje të dunjas, që në origjinë thamë nuk janë adhurime, bëhen me qëllime të këqija dhe prej tyre, njeriu, apo janë shkak për ta futë njeriu në mëkat, atëherë janë të ndaluara. Përmendëm ecjen për në xhami, tani do të përmendim ecjen për në ndonjë vend të haramit, për në ndonjë vend të ndaluar. Ecja për të shku edhe për ta vrar dikë apo për ta rrafur është e ndaluar, edhe pse në origjinë ajo si ecja është e lejuar, por faktori i jashtëm ka ndikuar që të bëhet e ndaluar.
Ecja nëse bëhet me rroba sipas shariatit, atëherë është e lejuar. Ndërsa nëse bëhet ecje me rroba të cilat i ndalon shariati, të cilat nuk e mbulojnë sa duhet trupin apo vendet e turpshme të tij, atëherë konsiderohet ecje ndaluar për shkak të këtij faktori të jashtëm. Kush shpik? Me këtë fjalë, men ahdëthe, fillimisht kuptohet se në këtë ndales futen vetëm shpikësit e bidateve, ndërsa ata të cilët, ata njerës të cilët i gjajnë bidatet nga gjyshet dhe stërgjyshet e tyre dhe vazhdojnë vetëm t'i punojnë, mendohet, dhe dikush mund të mendoj, se kjo nuk futet në ndales. Mo dhe për këtë shkak, shumë njerëz në ditët e tona të përditshme, i vrejmë se mund të na kundërshtojnë dhe mund të flasin, të arsuetohen për shumë bidatet e tyre, thot traditën e kem gjetë asisoje dhe ne do të mbrojmë islamin tradicional. Kjo është një e pavërtet, një mashtrim, fillimisht ata e mashtrojnë vetën e tyre, pastaj mundohen edhe t'i arsuetojnë punët e veta para të tjerëve. Kush shpik? Edhe mendojnë se shpikjet janë vetëm në kurriz dhe në llogaritë të shpikësve të tyre, kurse këta që i kanë gjetur ato shpikje nuk kanë ndonjë mëkat. Kështu mendojnë njerëz të caktuar, por realiteti fetar dhe argumentet e qarta të dinit islam një gjë të tillë e kundërshtojnë. Për këtë arsye pse dikush mund të mendoj kësisoje, Allahu pasi e din të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen, Gjelle Gjelaluhu në arrujti në dinin islam edhe një hadith tjetër, një tekst të Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam, në të cilin përmenden edhe njerëzit që i punojnë dhe në fakt nuk i kanë shpikur këto bidate, por vetëm i kanë gjetur. Këtë transmitim e shënon Imam Muslimi nga Aisha radhiyallahu anha, se profeti aleyhi salatu wasallam ka thënë, men amile, amelen, lejsa aleyhi emruna, fa hua red. Kush e punën një punë, e cila nuk është në përputhshmëri me çështjen tonë, pra me fenë tonë, ajo është e refuzuar. Hadith që e shënon thash Imam Muslimi me numër 1718. Në këtë hadith, në këtë tekst, dhe në tekstin para prak, bazuar në të dytë, dalim në konkluzion, mu ashtu si që përmendë edhe Imam Neveviu në komentin e sahihut të Muslimit, se si shpikësi, ashtu edhe vepruesi, punuesi i bidatit i cili e ka gjetur dhe e ka trashëguar bidatin, ju ndalohet dhe kanë mëkate, mëkatojnë për veprën e tyre që nuk është e bazuar në fe. Andaj, të dy këtyre lloj njerëzve, ju mbyllën dyert e shpikjes në fe, duke pretenduar se ato janë të lejuara apo duke u arsuetuar me arsuetime nga më të ndryshmet e shpesh edhe mjaft të kota. Këtë thash e përmend Imam Neveviu në komentin e Muslimit në vëllimin e 12, faqe 16. Atë që nuk është prej saj, ajo vepër është e refuzuar. Atë që nuk është prej saj, ajo vepër është e refuzuar. Pa marë parasysh, sa me ndon njeriu se ka shpikur diçka në fe dhe mundohet ta fus detyrimisht dhe ti bind njerëzit sa është pjesë e saj, ajo nuk është prej saj. Edhe nëse e tër bota, po imaginojmë, si kur ta pranante si të tilë dhe të brohorisnin dhe ti fusnin në përlibra ato bidate si pjesë të fesë, nëse ajo nuk është prej saj, askush nuk mund ta bëj pjesë të dinit islam. Edhe pse ummeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam nuk bashkohen në humbje, nuk bien, nuk dakordohen për dalalet, por edhe sikur të ndodhte një gjë e tillë, ajo prap nuk do të konsiderohej e fesë, nga se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam mjaft qartë pa thot. Kush shpik në fen ton atë që nuk është prej saj, ajo është e refuzuar. Këtu duhet të ndalemi në disa dobi të kësaj fjalie. Fillimisht,
Në hadith nuk është përmendur kush pik në fen ton ndonjë të keqe, ndonjë bidat të keq, por është lënë e përgjithshme. Men ahdatha fi amrina, men amila amalan leysa alayhi amruna. Në të dy transmetimet, kush shpik në fen ton, nuk bëri Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dallim, kjo shpike a është e mirë apo e keqe. Pa marrë parasysh si e konsiderojnë njerëzit, ajo nuk është pjesë e dinit islam. Edhe nëse mundohet një shtet i tërë që të nxjerrin dobi nga ai bidat, nga ajo shpike, edhe t'ja umbushin mendjen tërë botës se këtë vepër që e kem shpik është e mirë, mos e konsideroni të keqe. Përderisa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk ka bërë dallim a është i mirë apo e keqe, por e ka lënë të përgjithësuar, atëherë kjo vepër është ndaluar. E ekziston një rregull në shariatin islam se përderisa shariati, pra Allahu ose Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk kanë definuar diçka, por e kanë lënë të përgjithshme dhe nuk ka argumente që të definohet më detalisht, por është lënë e përgjithshme, atëherë edhe ne patjetër duhet ta lëmë të tillë, duke mos filozofuar, kështu po shprehem, dhe duke mos nxjerr kinse arsyetime se jo, ka pas për qëllim profeti sallallahu alejhi wasallam vetëm bidate të këqija. Mirë po, të mirat jo, dhe fillon të filozofoj duke nxjerr disa arsye, disa dobi kinse nga bidate të caktuara. Dobia tjetër nga kjo fjali është fakti se në dinin islam nuk ka bidate të mira. Pse? Sepse çdo vepër të mirë e cila është e dobishme për mua dhe për ty dhe për çdo besimtar, si në aspektin e fes, ashtu edhe në çështjet e dunjas. Nëse një dobi është e vërtetuar dhe vërtet ekziston, atër Allahu Gjellëshanuhu këto dobi i ka përmendur ose në Kur'an ose në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa çdo vepër që është heshtur ndaj saj edhe nuk konsiderohet pjesë e dinit islam apo është ndaluar me shariat, atëherë nuk mund të jetë e mirë. Nga sa Allahu nuk i ka lënë në vend asnjë njeriu që të nxjerrë dhe të meditojë, të logjikojë e të nxjerrë në fejën tonë, gjëra që ai ishe të arsyshme. Nga se çdo gjë që ka qenë arsyshme për neve në dunja dhe në ahiret, Allahu na ka mësuar për mes Kur'anit, apo për mes gjuhës e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, kush mundohet të nxjerrë bidatet mira, i themi stop, sepse Zoti njëherë ka plotësu këtë din, e ka ditë qka është e mirë për neve dhe qka është e keqe, dhe përderi sa e ka përmbyllur misionin e ti me vdekjen e Muhamedit sallallahu aleyhi wasallam, atëherë nuk ka nevoj askush pas Allahut të mendoj për të mirën e muslimanve, nga se Zoti është ai që mendon për të mirën e besimtarve. Ai është krijuesi i tyre dhe e din çfarë është e mirë dhe çfarë e keqe për ta. Një çështje tjetër mjaft e rëndësishme në këtë pikë, fjala e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, atë që nuk është prej saj, kush shpik në fenë tonë atë që nuk është prej saj, ajo është e refuzuar. Atë që është prej saj, në kohët tona dhe në vendet tona, shpesh disa besimtar të cilët kanë lexuar, kanë arritur të futen në kuptimet e thella të Kuranit dhe të hadithit, i kanë përmendur pastaj ose kanë filluar të praktikojnë disa sunete, të cilat dikush më herët ose nuk i ka pasur parasysh, ose nuk ka arritur t'i lexoj, ose shkaqe tjera të caktuara. Këta persona që disa vepra janë duke i punuar, që në fakt janë pjesë e dinit islam, dikush për interesa qoftë personale apo për shkaqe, për inat ose për shkak të ignorancës, mundohet ti të regoj në popull, të amush mendjen të tjerve,
Sa ato nuk janë pjesë e fesë, por janë bidate që janë sjellë nga vendet të caktuara. Ku shpesh, disa besimtarë të cilët duan të praktikojnë një sunet, refuzohen nga njerëzit e tjerë që nuk kanë dëgju për atë sunet. Dhe, arsuetohet ky refuzim, duke u munduar të ambushin mendjen edhe të tjerëve, qoftë gjematit ose kolegve të vetë, se filani është duke sjellë bidate në vendin tonë. A thua, këto vepra që nuk i kanë njohur populli ynë deri tani dhe kanë filluar të praktikohen, por të gjitha të bazuara në argumente fetare, a futen në radhët e bidateve, ashtu siç po pretendon dikush? Jo. Nga se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përmes këtij hadithi po thotë, ku shpik në fen ton atë që nuk është prej saj, ajo është bidat, ajo është refuzuar, ajo duhet kundërshtuar, ndërsa nëse vjen në fen ton, do të thotë në vendet tona, ringjallët një sunet i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vijnë disa mësime të reja të cilat në traditën vendore kanë qenë jo të njohura, kanë qenë të refuzuara ose nuk i ka ditë askush, kjo nuk do të thotë se ajo është bidat. Nuk do të thotë që patjetër të refuzohet dhe të mos pranohet në dinin Islam. Andaj njerëzit që munduan të arsuetojnë kundërshtimet që ua bëjnë disa xhamatlinjeve që praktikues të sunetit me faktin se këta po na bin bidate të reja, nuk qëndron. Nga se nëse vepra tyre është argumentuar me ajete dhe hadithe dhe fakte të qarta të shariatit, ajo konsiderohet pjesë e fesë dhe askush nuk mund të afusë në veprat e ndaluara dhe në veprat që quhen bidat. Më herët e përmenda se Allahu Gjellëshanuhu nuk i ka lënë askujt vend që të mendoj për të mire në muslimanve dhe të shtojnë fejnë e tyre. Për kundrazi, çdo shtim në këtë din është devijim. Çdo shtim në këtë fe është humbje, dhe çdo humbje që bëhet nga dikush, vendin e ka në zjarr. Për të argumentuar atë që përmenda se feja islame me të mirat e veta e ka mbyll derën në çështjet e shariatit dhe askush nuk guxon të shtojë, na vërteton edhe fjala një sahabiu radhiyallahu anhu, i cili përmend Muhamedi thot, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë që ka ditur që për neve do të jetë e dobishme dhe e khejret, vetë se na ka mësu. Dhe çdo gjë që ka ditur nga Allahu se ajo vepër është e keqe dhe e dëmshme për neve, na e ka ndalu. Andaj, kush mundohet të fuz vepra duke pretendu se janë të mira për dinin tonë, janë të refuzuara. Edhe ana tjetër, çdo shpikje në dinin Islam është e ndaluar. Në fenë tonë nuk ka bidat të mirë. Argumentohet me fjalën përveç këtyre dy haditheve edhe me fjalën tjetër të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të cilën e shënon Imam Ahmedi, Ebu Davudi, Tirmidhiu e shumë të tjerë, ku ceket nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thënja: kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. Çdo shpikje, çdo risi është bidat, është shpikje, dhe çdo bidat është humbje. Ndërsa Imam Nesaiu në sunenin e tij shënon edhe këtë shtojt: wa kullu dalalatin fi an-nar. Dhe çdo humbje, fundin, vendin e vet, destinacionin e saj e ka në zjarë të gjëhnemit, Allah e në rrujt për ti. Këtë pjesë të hadithit, gjdo humbje, gjdo devijim e ka vendin në zjarë, e saktësojnë shumë djetarë prej tyre dhe djetarë i këti shekulli, Sheikh Albani, Allahu e mshiraft. Andaj, bazuar në faktin se bidatet ndahen në çështjet të dunjas edhe ato të dinit, bazuar në këtë hadith dhe hadithet e lartë përmendura, se çdo bidat është humbje, çdo shpikje në fe konsiderohet e refuzuar, arrim të kuptojmë se në dinin ton nuk ka bidate të mira.
Në fen ton nuk ka asgjë e cila shpiket në emër të fes, punohet në emër të dinit islam, e të arsuetohet të Allahu i lartësuar. E përmenda këtë të fundit, për t'i ambushur mendjen disa njerëzve, të cilët pretendojnë se në fe ka bidat të mirë, dhe askush nuk ja arsueton asnjë fjalë dietarëve. Marrin disa shembuj, të cilët në fakt fjala bidat është përmendur vetëm në aspektin gjuhësor. Mundohen të arsuetojnë disa vepra të sahabëve, të vepruara pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që në fakt kanë bazë në shëriatin islam dhe janë vetëm ringjallje e sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku përmenda se kush e ringjall një sunet në një vend ku ka vdekur ai sunet, ku ka vdekur ajo tradit profetike, ajo në fakt nuk konsiderohet bidat, edhe pse mund ta refuzojnë disa njerëz dhe ta konsiderojnë të re në vendin e tyre. Omeri radiallahu anhu, faljen e teravive nuk e bëri kokë në vete. Omeri radiallahu anhu, e ngjalli një sunet të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes së Resulit. Omeri radiallahu anhu, ishte njëri prej atyre njerëzve të cilët për të cilët Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tregoi se tradita e tij, suneti i tij është pjesë e sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe sikur këta sahab, këta katër halifët e drejtë, udhëhecit e drejtë të shtetit musliman islam, edhe sikur të vepronin vepra të cilat në fakt nuk kanë bazë në shariat, tradita e tyre dhe miratimi i sahabëve të tjerë konsiderohet pjesë e fesë, nga se kjo nën kupton ijma, konsensus, dakordim për një vepër, e dakordimi i umetit për një vepër se është e arsyeshme dhe mos kundërshtimin nga askush, atëherë kjo konsiderohet si pjesë e shariatit, sepse prej argumenteve të cilat ne, në të cilat ne bazohemi në fenë tonë, është Kurani, Suneti, pastaj edhe ijmaji, ose konsensuesi i dietarëve, rënja dakord e umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për një çështje. E Omeri faljen e teravis e bëri ringjallet sunetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj e bëri se ishte halife i drejtë dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për ta tha se ka puni për sunetin tim dhe sunetin e udhëheqësve të drejtë që vinë pas meje. E i dyti prej tyre ishte Omer ibn Khattabi radiallahu anhu. Pastaj Omeri radiallahu anhu këtë vepër të cilën e bëri pra me konsensus të gjithë dietarëve të asaj kohe, të gjithë sahabëve dhe rënja dakord ijmaji i umetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam konsiderohet argument në vete. Kështu që kjo pikë nuk duhet të manipulohet dhe njerëzit të mashtrohen nga disa lomotitës që mendojnë se njohin shariatin dhe njerëzve të cilët kanë pak njohuri për shariat mundohen t'i arsuetojnë se ka bidat mirë në fe, ka thënë Omer ibn Khattabi këtë fjalë, e ka thënë Imam Shafiu këtë fjalë, ku të gjithë kanë pas për qëllim aspektin gjuhësor të kësaj fjale sa bidat i mirë që janë ka kjo vepër. Po ashtu, këtu duat përmendje dhe mbledhjen e Kur'anit, shkrimin e Kur'anit në një mushaf që fillojnë kohën e Ebu Bekrit, vazhdojnë të Omerit e të Othmanit e Merad, si pas historisë që edhe përmendet, shkrimi Kuranit në një mushaf, ose shkrimi ti në letër, nuk nënkupton se është bidat. Kjo për vetë faktin se kjo çështje futën në çështjet jo fetare, nga sa ata nuk e bën Kuranin, nuk e shkruan në një vend, nuk e tubuan, që të bënin adhurim Allahut me këtë vepër. Por, e bën një gjë të tillë për ta ruajtur Kur'anin, fjalën e Zotit dhe mendonin se kjo ishte vepër arsyeshme, sikurse sot që dikush në vend se ta ruaj Kur'anin në libra, në fleta, e ruan në kaseta, në CD, në DVD, e të ngjashme me to, kjo nuk konsiderohet pjesë e adhurimit, por konsiderohet, nëse mund të them bidat, në çështjet e dunjas, në çështjet e teknologjisë. Andaj kërkojnë nga çdo besimtar që të mos manipulohet nga njerëzit e tillë që dëshirojnë të bindin të tjerët për interesat e veta personale, se ka bidat të mirë në fe dhe duhet vepruar ato, e me këtë arsuetim pastaj të shpik çka ti teket koka e tij.
Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anhu, njën nga shokët më të zgjedhur të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, rreth kësaj teme në një fjalë të tij thotë: të punosh pak, por sipas sunetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, është më mirë dhe është vetmja mënyrë e pranuar e adhurimit se sa të punosh shumë, mirë po me bidat duke shpik. Nga se, sa do që je është pak, këtu përfundon fjala e tij, sa do që është pak, kjo vepër e jotja, ajo do tjetë e pranuar, nga se është bërë si pas normave të shëriatit. E tjetra, sa do që është shumë, por është vepruar jo si pas normave të shëriatit, ajo është ndaluar, sepse është bërë si pas tekeve dhe qefeve të njerëzve. Këtë fjalë të ti e transmetan Imam Taberani në Mu'jamul Kebir me senet të saj. Ndërsa Abdullah ibn Omeri, djali Omerit radiallahu anhu, në një urtësi të ti thot: çdo bidat është humbje, edhe pse disa njerëz mund të mendojnë se prej bidat, se disa bidate të caktuara janë të mira, apo në to ka disa mirësi. Pra, të gjitha bidatet janë humbje, pa marë parasysh që dikush ja bën qefin vetës, mashtrohet nga shejtani, apo mundot t'i mashtrojt të tjerët se në bidatet të caktuara ka mirësi. Këtë shënën Muhammed ibn Mervuziu dhe saktësën Sheikh Albani në sahih e tërgjib o tërgjib. Lusë Allahën subhanahu wa ta'ala që të nabëj të gjithë besimtarve fillimisht njerëz vigilant, larkpamës, pasues të sunetit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, pastaj edhe njerëz të cilët e mësojnë sunetin edhe i largohen çdo bidati, duke mos rënë në grackat e shejtanit dhe në grackat e njerëzve mashtrues, ku për interesat e tyre janë në gjendje shpesh edhe të shesin dinin e Allahu xhelleshanuhu, edhe të heshtin për realitete që në vetën e tyre i dinë si të vërteta, e shpesh ndoshta dhe i besojnë se janë të tilla, por për shkaqet e caktuara heshtin para tyre. Allahu azza wa jall e udhëzoft ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ka sunetit të dërguarit të tij, dhe e bashkoft ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e ky bashkim nuk arrihet ndryshe vetëm duke pasuar Kur'anin dhe fjalën e të dërguarit të tij, të Allahut Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Deri në takimin tjetër, ju lë në mëshirën e Allahut dhe në përkujdesjen e tij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين. يا من إله الكون قد أوحى له، بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين. يا من إله الكون قد أوحى له، بالنور والإسلام والحق